Në vazhdim të këtij emisioni, ju ftoj të ndiqni intervistën që drejtuesi i pasqyrës shqiptare, zoti Ilir Lena, i mori në Toronto sekretarit të përgjithshëm të Komitetit Olimpik të Shqipërisë, zoti Savri Bello, gjatë vizitës zyrtare të këtij të fundit në Kanada. Zoti Bello, mund në tregoni, lutem, qëllimin e vizitës suaj këtu në Kanada dhe veçanërisht në Vancouver? Faleminderit. Qëllimi i vizitës time ishte përgatitja për lojrat olimpike Vancouver 2010, ku të gjithë vendet pjesëmarrëse përfaqësohen për të marrë instruksionet më të fundit rreth organizimit të këtyre lojrave që do të zhvillohen në 2010 në Vancouver, ku tashmë edhe Shqipëria është pjesëmarrëse në lojrat olimpike dimërore, duke filluar nga Torino 2006. Ne shpresojmë që edhe këtë vit 2010 të jemi prezent në këto lojra. Me këtë do të përfaqësohet Shqipëria këtë vit? Fatmirësisht ne kemi një sportist i cili jeton në Itali dhe ka përfaqësuar Shqipërinë në Torino dhe mendojmë se do ta përfaqësojë edhe tani. Pra është një sportist i cili është larguar me familjen e tij në 91-shën nga Shqipëria dhe ka shprehur dëshirën për fatin tonë të mirë të përfaqësojë Shqipërinë në lojrat olimpike. Kjo ishte vizita juaj e parë në Kanada? Për herë të parë dhe për këtë qëllim organizova me disa ndalesa, një të cilat është Toronto, ku ndihem shumë mirë sepse kam mjaft miq që shoh. E mund na citoni disa prej tyre? Jam plot, nuk dua të citoj emra sepse ka dhe shumë të tjerë që nuk i kam takuar, por ajo që un ndjeva ishte që pashkë ata një integrim më së normal, por mbi të gjitha që ishin shumë të bashkuar dhe ishin shumë të kënaqur, pra u çmallëm me njëri tjetrin, kaluam disa darka të këndshme bashkë dhe un largohem me mendimin që vërtet dhe mbëhet qefi që këta janë kështu bashkë dhe të integruar dhe të punësuar shumë mirë me shëndet dhe me familjet e tyre. Lidhe me zhvillimin e sportit shqiptar, para se të zhvillonim këtë intervist, ne cekëm një problem atë të angazhimit edhe të sportistëve shqiptarë që jetojnë në diaspor dhe ju shprehet se jeni shumë i hapur dhe i gatshëm që ti përfshini edhe këta sportist në aktivitetet ndërkombëtare. Një shembull i tillë është edhe ky me sportistin shqiptar italian. Keni projekte të tjera, domethënë merrni mesazhe, keni kontakte me sportistë që jetojnë jashtë Shqipërisë? Është vërtet që tani u bën gati 19 vjet që Shqipëria është hapur dhe familjet e para që janë larguar, sikur fëmijët e tyre të kenë lindur jashtë, i thonë që të janë 19 vjeç. Ne dim tashmë që këta serviten, fëmijët e tyre serviten në kushte shumë të mira, me një infrastrukturë moderne, me trajnerë të kualifikuar, kështu që dhe rezultatet e tyre presin që të janë shumë më të mira se sportistët shqiptar, madje do të jenë dhe një model për sportin shqiptar. Prandaj unë mendoj se ne si drejtues sportit duhet të fokusohemi tashmë për të integruar në sportin shqiptar, për të përfaqësuar Shqipërinë të gjithë ata sportistë që dëshirojnë, po që banojnë jashtë kufive të Shqipërisë dhe ka mjaft talente, jam i bindur, sepse kemi edhe mjaft kërkesa për të përfaqësuar Shqipërinë. Mund të bëri një tablo të përgjithshme të zhvillimit të sportit në Shqipëri në vitet e tranzicionit, ashtu qyrat e tranzicionit. Domethënë, ka arritje në disiplina të ndryshme të sportit shqiptar? Sigurisht arritje ka, sepse është momenti i zhvillimit dhe ne nuk mund ta mohojmë progresin, por ka edhe një sër vështirësish, siç janë ato të infrastrukturës, të organizimit, të shpërblimit të rezultateve të larta. Prandaj edhe mendoj që një objektiv i afërt do të jetë të shikojmë, të hedhim sytë ke ata sportistë që ndodhen kudo në botë, shqiptarë sigurisht, dhe që kanë dëshirë të përfaqësojnë Shqipërinë. Nëse prindët e tyre erdhën ose ikën jashtë Shqipërisë me sakrificat e mëdha për t'u integruar, fëmijët e tyre tash janë në kushte më shumë më të mira, kanë nostalgjinë për ta parë vendin e tyre, një pjesë e cilëve nuk e kanë parë ende. Kështu që ne duhet ta shfrytëzojmë këtë moment për t'i dhënë atyre mundësinë të përfaqësojnë vendin e tyre të origjinës. Unë ju falenderoj shumë për kohën dhe ju uroj suksesin në punën tuaj. Faleminderit dhe juve dhe mbëhet qefi që jeni të gjithë bashkë dhe jeni shumë të mirë vërtet. Dhe jam çmallur me miqtë e mi.